Shqipëria lëkundet nga tërmeti, sa ishte magnituda. Shqipëria është lëkundur nga një lëkundje for tërmeti, mësohet se lëkundjet kanë qenë të një magnitude të shkallës 4.1 Richter, ndërsa epiqendra ka qenë 8 km nga Borshi Vlorë. Lëkundjet janë ndjerë saktësisht në orën 15:38, ndërsa deri tani nuk ka raportime për dëme.